Në fakt atë që vetëm një profesuese ambasadës amerikane, profesuese optate që merren zbatimin e ligjit, personi tjetër është përkthyesja e saj që ka ndjekur gjithë procesin, si sta zoti Kaso, nuk kanë debatuar apo kanë pyetur apo kanë kërkuar. Mjafton prezenca është ideja. Ata kanë qenë, siç kanë qenë dhe gazetarë, kanë qenë dhe kolegë tjerë, ndoshta edhe të ambasadave tjera, por për shkak se janë shqiptarë nuk dallohen nga amerikanët. Pra mendoj që po e japim një valencë tjetër ose një konotacion tjetër gjyqit nga ajo çfarë ishte në vërtet gjyqi. Okej. Duket normale zoti Kume prezenca qoftë edhe për fat keq duket që është në vazhdim të mënyrës së të sjellurit të ndërkombëtarëve që ne i kemi kërkuar, i kemi pranuar, i kemi mandatuar edhe me ndryshime në kushtetutë që të na ndodhin gjithmonë pranë. Pa qartë. Kujtoj për shumë në këshillin politik, Ivit, kujtoj atë. E kishim të vazhdushëm mbrapa krave, ishte gjithmonë përfaqësuesi ambasadës amerikane dhe dëgjonte ai kishte një përkthyes të madhështinë. A sa ty s'kishte pse tishe? Ça dëgjonte? Pse duhet ishe kur diskutonin këto me njëri tjetrin apo ato katër anëtarë të këshillit? Fakti kërkuan vetë. Po, e kupton, neve e kemi lejuar vetë, ja kemi tjetër kontekst, tjetër kontekst ai, qartë, por qartë, por kudo i ke? Kujtoi një i ke kudo, mori, i ke kudo. Dhe kanë arritur të aty se vinë në gjyq që duket. Kujtoi për fat keq një takim që pata me nën kryetarin e partisë zotin Blykbashi para pak javësh me një ambasador të rëndësishëm të një vendi të Bashkimit Evropian, i cili duke fol për situatën aktuale, pra duke u informuar për situatën aktuale politike, artikuloi shprehjen që mos ardh përsëri dita siç kanë qenë në vitet e para më njëherë të demokracisë, që të jetë e nevojshme prania e ndërkombëtarëve në çdo hap që hedhin institucionet shqiptare. Edhe sikur vetëm prezencë simbolike të ketë qenë në këtë kontekst të kësaj që ka artikuluar ambasadori i rëndësishëm, prapë është një ditë e zezë për demokracinë. E qartë. Zoti Kaso, dhe një pyetje të fundit. Çfarë prisni nesër nga KQZ-ja? Që regjistroj apo jo, dhe nëse nuk e bën, do ta ankimoni në kas, siç tha zoti Kume në nisje? Ne presim që komisioneri shtetëror i zgjedhjeve të shqyrtoj i pandikuar dokumentacionin ligjor që ka për regjistrimin e Partisë Demokratike dhe në vendimarrjen e tij të mos ketë parasysh sikundër e ngarkon funksioni vet presjen e ligjit, presjen formale të ligjit, por mbi të gjitha interesin e zgjedhjeve dhe interesin për një proces zgjedhor të rregullt. Kaq, asgjë më shumë. Ta mbylli Samiu me një koment të fundit. Unë në fakt pres që të ketë një vendim, megjithatë nuk do çuditesha nëse ai nuk do të regjistronte asnjërin prej asnjërin prej, pra as Talibej, as Talibej. Ndoshta do ta gjente, do ta gjente si zgjidhje kompromisi, të dy palët do të garonin ashtu siç ka planifikuar PD e Berishës tani të garoj përmes koalicioneve. Është qartë. Zoti Kume, mund të ndodhi dhe kjo, pra të ekzistojë ky? Mund të ndodhi, çdo gjë mund të ndodhi. Pra që të mos njohti dhe letrat e Ali Beajt, pra të gjej ngërçe ato. Pra çdo gjë mund të ndodhi. Bile, ore, ka populli ka një fjalë, ai ligji është elastik tot, kështu. Hap dhe tretë, kështu që çdo gjë mund të ndodhi. Po natyrisht nuk është përfundimtar vendimi. Gjithmonë është përfundimtar. Për mua nuk është përfundimtar vendimi i Celibashit dhe pasaj atje ku do shkoj do të jetë pak më lehtë parashikimi i vendimit se si do merret. Ju e thatë pse është pak më lehtë për shkak të profesuesve që janë politik atje dhe shumicën e ka majorancë apo. Dhe do zgjedhi atë që intereson. E qartë. Gjithsesi nesër KQZ-ja del me një vendim, këtu do jemi ta diskutojmë prapë nëse do njohi Ali Ben, do regjistroj Ali Ben apo do regjistroj zotin Berisha dhe PD-në e përfaqësuar për ti, le të themi.